Oligirt Mushllari deri tani është i vetmi emri lakuar si kandidat i mundshëm për kreun e bashkisë Pogradec. Një gjë e tillë është pranuar dhe nga vetë Mushllari, ndërsa për momentin nuk ka emra të tjerë për primaret që do të zhvillohen në degën e Partisë Demokratike Pogradec. Partia Demokratike me Mushllarin kërkon t'ia rikthejë Pogradecin se listë blu, bashki të cilën e ka humbur në zgjedhjet e vitit 2019, kur kjo fort politike vendosi të mos jetë pjesë e zgjedhjeve lokale, saktësisht vit kur Partia Socialiste me kandidatin e saj Ilir Xhakolli mori drejtimin e qytetit Breg Liqenor. Nga ana tjetër mësohet se Ilir Xhakolli do të garojë për mandatin e dytë të tij si qytetari i parë i Pogradecit. Zyrtarisht deri tani nga Selia Roz nuk janë bërë me dije emra të tjerë, por burime të siguruara për sot shtat thanë se Xhakolli do të jetë kandidati që do të përfaqësojë Partinë Socialiste Pogradec në zgjedhjet e 14 majit.